Drejtoria e përgjithshme e burgjeve kërkoi 576 milion lek shtesë në buxhetin prej 14.6 miliard të vitit 2024 për vijimësinë e kontratës së uniformave të policisë së burgjeve. Por për të garantuar vazhdimësinë e kontratës ose për ta përmbyllur komplet kontratën tonë për në vitin 2024, ne do të deshim nga Ministria e Financave gjithmonë me mbështetjen e Komisionit të Sigurisë Kombëtare dhe një 576 milion lek. Manja deklaroi në Komisionin e Sigurisë Kombëtare se pjesë e buxhetit të vitit të ardhshëm është edhe rritja e pagave që nga 1 prilli. Është buxhetuar edhe rritja e pagave. Drejtori i pjesëshëm i burgjeve më konfirmon që do të fillojë nga zbatimi me 1 prill të vitit 2024, sepse kjo është e parashikuar në gjatë në buxhetin e vitit 2024. Ministri i Drejtësisë ngriti problemin e akomodimit të personave me probleme të shëndetit mendor, të cilët sipas tij kanë detyrimin e shtrimit psikiatrik, detyrë kjo e Ministrisë së Shëndetësisë. Kërkojmë një zgjidhje urgjente për trajtimin e personave me mas mjekësore që ne aktualisht i kemi në Shënkop. Ky kontingjent personash që ne aktualisht kemi do duhet trajtohen nga Ministria përkatës, ndërsa Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve sipas ligjit detyrohet të marrë në ruajtje vetëm perimetrin e jashtëm të këtij institucioni. Burgjeve nga fundi muajit nëntor ushtohet një flotë e re prej 91 mjetesh, 22 prej të cilave minibus për transportimin e punonjësve përmes së cilës synohet i jepet fundu udhëtimit të efektivëve për në punë me furgonet e rastit.